Me keqe që po i ndodh këtij komunitetit edhe nuk ka asnjë lloj interesimi. O çfarë keni ju këtu? Po çfarë kemi? Po unë kam Baxhanakun aty, për shembull, gjuna. Ajo e shoqja është në spital, nuk di gjendjen e shtëpisë fare. Edhe është çfarë them, një fatkeqësi e paparë. Sa demi është? Gjuna, është bërë demi paparë. I terë ujt i ka ngelu deri në tavan, i ka ngelu 1 metër apo 1 metër e 20 pont. Komplet shtëpia në ujtë. Të gjitha orientit e shtëpisë aty janë pëshirë brenda edhe është bërë gjanë. Është shtëpi dukaqe? Jo, është shtëpi 1 kaç. Edhe Dhe uji ka arritur deri ku? ka ngelu 1 metër pa vajtur në tavan, 1 metër e 20-30 pont. Pjesa tjetër është në ujë e gjithë. Aty s'bëhet në fjalë për të jetuar. Ndërkohë ju e keni njoftuar familjen? E kemi njoftuar, pa ajo ndodhet në spital e zonja, i shoqja asaj është pensionist, është i moshuar, edhe se ka mundësim për asnjë, nuk e di se si do vetë punë e tyre, se s'kan asnjë ndihmë, s'kan asnjëherë të tyre i kanë në Greqi, nuk e di çfarë do bëjmë. Ne do t'i ndihmojmë aq sa kemi mundësi, unë si Baxhanak. Po bashkia këto i kanë ndihmuar kanë? Jo, fare nuk janë dukur. Bile aty ka njerëz brenda që po rrinë, shikojnë këtej në aporta, apo nuk ka asnjë lloj ndihme. Si quhet familja? Familja që flas unë është Ramazan Ajdare. Dhe jetojnë 2 veta? Po, burrë e grua, të moshuar, ai është 84, ajo është 80, diçka e tillë. Do me thënë ata nuk hynë do të me në Jo, shpinë të në shtëpi s'bëhet fjalë, jo. Andaj, ju falenderojmë që interesoheni, po këtu nuk ka asnjë lloj ndihme tjetër. Kur erdhi uji? Mbasdite. Kur filloi përmbytja? 8. Po ju erdhën nga bashkia për t'ju nxjerr? Po jeni izoluar në katë të dytë, ju nuk dilni dot? Qa demi ju është kaktuar? Po ushqime këto, keni? Si paraqitet gjendja në banesën e zotërinjve? Njerëzve tuaj. Gjendja paraqitet shumë keq. I ka mbytur komplet katrin e parë me frigorifera, me televizor, me divane, me sobë, me korrent, komplet, lavatriçe, edhe ka bërë shumë deme fare. Kur erdhi uji, ne s'mundëm t'i dimë dot asnjë gjë nga shtëpia, se nuk të linde ujë. Gjërat janë shumë të keqe. Po pse nuk dolën kur erdhi bashkia? Kur erdhi bashkia, s'dolën se uji ishte shumë i rrëmbyshëm. S'mundet të nxirrje dot asnjë gjë. E kuptoj. Ndërkohë situata si paraqitet tani? Tash situata është shumë e rënduar, shumë e keqe, fare. Se s'mundet janë 2 metër ujë. Kati parë që gjithi në ujë? Kati parë është i gjithë në Po pemtaria, këto gjërat e tjera? Pemtaria, po, në ujë, komplet, asnjë gjë s'mund të marrësh. Janë shumë të... Çfarë ishte dëmtuar? Qa ka pasur? Pemë, qa? Ka pasur portokallë, limona, gjëra të mbjella mbrapa shtëpisë komplet është e mbjell toka. Edhe i ka përmbytur tërë, nuk ka lënë asnjë gjë. Qitet situata në banesën e zotërinjve? Shumë keq. Pse? Janë përmbytur i gjithë kati parë. Çfarë ka përmbytur? Çfarë ka marrë para Të ujë? gjitha ato pajisje të gjitha, jo të mbjella, frigorifer, lavatrice, jo të mbjellat, veglat që punon, edhe ai se shmirë ka thyrë kemën. Pse nuk dolën ata kur erdhi bashkia natën? Po erdhi uji me njerë, nuk pritën. Nuk ashtu dot. Nuk pati mundësi të dilte.
Kush po i ndihmon me ushqime? Çfarë po han? Ato që kam pasur, nuk e di që do bëhet. Uji duket se Po shton, po. Shku ku erë. ata janë moshe madhe. Po, janë na 60, 50 ca. Ka ardhur njëri ti ndihmoj? Po ja neve, si vlezë, çuni që e ka në u, Dhe asnjë tjetër. asnjë. Bashkëi ka sjell ushqime, kam parë. Jo. Ata erdhën që aty dhe ikën. Në këto shtëpi. Gjithmonë për bjeshi. Për mbyten, a? Po si është A ka situata? 10 vjetë vetëm tani ndoj. Nëri, e kuptoj. Sa demi shkaktohet banorëve nga kjo situatë? Diun ata që janë brenda atje. Ata janë të izoluar, ja shiko brenda. Për shembull, ja del këtij janë brenda në pallate për tasin. Faleminderit. Ndim. Ja çën kam e vënë. Tyre fshatë të shpive. Nuk janë ata? Ai po vjen afër. Po. Ah. Po duket se kemi dhe shenjë këtyre të shtatë. Të mbjellat mbrapa. Ishte aty, e? Po kanë ata, kanë baktinë. Baktin. Të situatë janë kanë të anë? Ja, sa të Po mbas e ikën. Ja, vinë ata të ndihmojnë. O, të brenda ditës nuk i Nuk i. Ai pas nesër ka dhe më keq.
Kanë ikur këta? Ka Marionxhën. Prapa kisha më hasur për bashkë. Kisha më të mbjellat ç'a duheshin tëra jo vizele. Shumë dema komplet kjo ka qenë Qep, hudra, spinaq, sallat. Që i bëlla batalja me jonë, me udhim të bjella. komplet ka të parë gjë si janë frigorifera, gjëra kështu i ka shkatëruar se ujë që frigoriferi e ka ngritur ujë. E ka ngritur. Lavatriçja po atje brenda shumë gjëra. Që erdhi shumë shpejt që nuk kishe mundësi të bëj asnjë diçka, të ishte asnjë diçka. Erdhi policia një 10 minuta, as ndihmë, as gjë. Shumë keq, shumë gjë. Ajo ka qenë pa banuar atje tra? Është pa banuar. Si do